Rubrika e mësafirit të ditës në studio, këtu e kemi Don Izidor Lukic, mirë mëngjes, edhe Abdullah Jasici, mirë se na vini në studio, janë nga shkolla Don Bosco. Po, prezentonim spari shkollën. Jemi nga qendra Don Bosco, jemi një shkollë profesionale, kemi përveç shkollën profesionale, kemi edhe liceon e përgjithshëm dhe trajnime profesionale. Shkolla i ronë gjindet afër shkollës ekonomike në Mshir dhe punon ose funksionon nga viti 2001. Dhe aktualisht në shkollën tonë Don Bosco kemi 440 nxënëse, si në licen elektroteknik, drejtimi informatik dhe telekomunikacion, si dhe në gjimnazin e përgjithshëm. Nga ky vit do të jetë një risi ku do të hapim shkollën mesme të ulët, shkollën fillore. Përveç këtyre, kemi edhe trajnime profesionale në elemente ndryshme. Jemi duke ndërtuar edhe palestrën sportive, palestër me të vërtet e mrekullueshme është duke u ndërtuar, dhe kemi aktivitetet me fëmijë dhe të rritë, do të thotë shtune, ku afërsisht 200-300 fëmijë vinë dhe aktivizohen apo argëtohen dhe mësojnë tek ne në Don Bosco. Mirë, zoti Jasici, ju jeni profesor në Don Bosco, dhe sot do të keni një ditë të veçantë aty. Po, zakonisht kjo është hera dytë që organizohet kjo ditë. Ne kemi quajtur dita e shkencës, sepse jemi munduar që t'i aktivizojmë të rinjtë tonë apo nxënësit tonë me aktivitete shkencore dhe t'i motivojmë ata në forma të ndryshme. Ideja ka qenë prej festave Don Boscos, festës shkollore që organizohet, sepse brenda festës kemi organizuar edhe punë praktike me nxënës ku kanë bërë vërtet prezantim profesional. Dhe si shkas e asaj, faktikisht jemi munduar që t'i aktivizojmë ose që të stimulojnë në format ndryshme. Ditën e kaluar ka qenë organizimi i vetëm brenda shkollës. Dhe sa këtë vit, duke parë suksesin e vitit të kaluar, jemi zgjeruar në regjion Prishtinës dhe këtë përfshirë edhe komunën e Vështresë në këtë rast. Qëllimi i kësaj ka qenë që të motivojmë dhe të sjellim, të shohim se sa janë gjendet e rritura të sjellin rësi në shkencë. Sot ne kemi planuar gjithsej 9 projekte shkencore për nxënësve, komuna, domethënë komunave të regjionit Prishtinës, duke përfshirë edhe Vështrenë, ndërsa sot do të bëhet prezantimi 5 prej tyre që janë zgjedhur më të mira. Si rezultati i saj, 3 do të shpërblehen me mirënjohje, do të shpërblehen edhe me të holla, dhe pastaj do të shikojmë mundësisht si të aktivizohen apo si të realizohen ato projekte. Mirë, kjo që tha organizohet në lokale të shkollës, apo? Në vëdhën, si të të prezentohen këto projekte, kush mund të marë pjesë si pjesëmarës ose shikues? Si pjesëmarës, ne faktikisht kriteri i parë ka qenë që krijohet komisioni. Komisioni është kriju, vetëm një profesor është të Don Boscos, kemi profesor të Universitetit Prishtinës dhe kemi profesor shkollave tjera në këtë rast, dhe kemi një profesor nga Gjingazulli. Pjesëmarës dhe tjenë nxënësit e shkollave të mesme që janë pjesëmarës me projekte tyre. Do të kemi edhe pjesëmarës special, kemi të ftuar kryetarin e komunës Prishtinës, kemi të ftuar pastaj zëvendëse ministrin e arsimit, kemi ftuar edhe drejtorin e teknologjisë dhe shkencës të ministrit arsimit, drejtorin e drejtorit arsimit, profesor nga universiteti, drejtorat shkollave të mesme dhe shkollave fillore, në njërë që me pa vërtet se një tanë apo nxënësit tanë kanë mundësi të sjellin njërësi, vetëm ju nevojitet një motivim shtesë. Për çfarë projekte është fjala? Është fjala për projekte elektroteknike. Do më thonë, kuatër saj përfshien elektronika, përfshien energetika, përfshien informatika, ose dhe kombinimit ty në megatronika për robotika. Mirë, e kur mbahet kjo, në caurë? Sot është mbrojtja finale, prej orës 12 filan mbrojtja e projekteve. Mirë, do më thonë, prej orës 12, afër shkollës ekonomike aty të në Mshir. Don Bosco thatë që funksionon prej vitit 2001. Po, ora jam qysh nga fillimi edhe ndërtuz dhe themelus i qendrës Don Bosco. Ne jemi, do thotë, pjesë kishës, ku paka shumë kongregate salesiane ka një rjet të madhë në tërë botën. Ne jemi në gjitha kontinentet, se linë e kemi në Romë, por, do thotë, kemi mbi 2.000 shkolla në tërë botën, në kontinent të ndryshme, dhe mbi 130 e diçka shtete ku shkolla Don Bosco nga qerdhet, nga shkolla fillore, shkolla të thot mesme, shkolla profesionale, e universitetet ku qendra Don Bosco e kanë për qëllim rritjen, ngritjen, afsimin,
formimin dhe pregaditin për jetërime. Do të thotë, dhe kjo është edhe qëllimi jonë, kjo është edhe misioni jonë, sepse Don Bosco jo të trive se do të shpenzoj gjithë energjinë time të fundit vetëm për ju që ju të keni një të armët e mirë. Për dhe kështë Don Bosco e ka dhe këtë qëllim si mision. Don Bosco momentalisht është nivellit të shkollës mesme, po? Po. Si mund të aplikojnë aty të pranohen fëmijët, të rinjt? Për projekta, po? Jo, për, po mendoj, për vitë shkollorë. Për vitë shkollorë, për gjithë në zonësat që ka janë, që ka përfundojnë ciklin e shkollës mesme të oltë, kanë të drejtë konkurime, por normal që do të bëhet përzgjedhja në bazë suksesit, në bazë rezultateve të tyre paraprake. Sa është numri i nxënësve në një vit? Do të thotë në një paralele, apo në një klasë, do të thotë 28 deri në 30 maksimum. Në të gjithë vitin? Po, në të gjithë vitin, do të thotë... Sa ka vende? Vende ka për shembull, ne kemi në dy klasë, do të thotë për drejtime, sepse nuk dëshojmë, do të thotë numrin, apo do të dëshojmë kualitetin. Po. Dhe do të thotë qendra Don Bosco ka dhe gjitha parametrat e standardeve evropiane, se sa do të thotë ata hapësirat të cilat i kemi, sepse dëshojmë të vërtetë të nxjerrim nxënës, si e tha profesor Abdullahu, nxënës me një kualitet dhe aty përveç teorinë kanë dhe praktikën. Dhe qendra Don Bosco çdo vit, si vjet do të organizojmë në mes e muajin maj, do të organizojmë do thotë konkurs për bursa studimit. Ne çdo vit japim nga 10 bursa studimi, do thotë për ata të cilët sidomos për kategoritë sociale. Për ata sidomos për jetime, për të gjithë ata të cilët kanë nevojë. I kthemi pra edhe sa ditës së shkencës, do më thënë me 30 prill që matën, do mësë ka duke filluar për e orës 12 prezentohen këto punimet shkencore të shkollave të ndryshme. Sa i përket ditës së shkencës, ju tha që ka, do më thënë edhe shpërblime, qëfarë do t'jenë ato? Po, ne, ku është bërë projekti, faktikisht kemi dashë që të shkojmë me një shpërblime ka gjatë mira për tre vendet dhe para. Kemi kërku donacione, por fatkesis kemi gjetë në pështetje prej kompanive private, faktikisht ne kemi kërku dhe prej ministris, nuk kemi marë përgjigje as pozitive, as negative, kështu që në përshkakt kohës, kufizume që e keshëm, jemi detyru që me vazhdu me bugjetin tonë qendrës që kemi pas. Në kuadrët bugjetit tonë e kemi pas 1500 euro, për vendin kemi nda tre vendet dhe para, vendin e parë faktikisht, ai që e merë punime që është me mire, i merë një shpërblim për 400 euro, vendit 2 do të merë një shpërblim për 250 euro, dërsa vendit 3 do të merë një shpërblim nëse nuk apoj 150 euro. Po, 150 euro, si dhe do të kenë mirë njohje nga këj institucion. Mirë, kjo planifikohet më organizuar dhe vitin ashtëm, po? Vitin ashtëm kemi ambicje pak më të mëdha, ne do të shkojmë në nivel Kosovës. Mirë, nëse vitin ashtëm do të mund sigurisht për me marrë pjesë me projekte shkencore, duhet me fillu herët më përgatit, kështu që gjithë ata që dojnë me marrë pjesë, mirë është me shku sot me i pa prezentimet, edhe më përgatit për vitin ashtëm, sigurisht do të mbahet në të njëjtën kohë. Në të njëjtën kohë, ne nuk ndryshojmë datën. Mirë, faleminderit edhe njerëz që ishit me ne. Faleminderit shumë edhe ne për shëndet dhe përgëzoj për punën dhe ata që bëni ju si të veklan. Ftoj të gjithë ata të rritë të cilët janë të interesum, se të mos si që përmend pak ma parë, për regjistrimet kanë filluar, si në gjimnazin përgjithësën, si në licenë elektroteknikë, drejtimit informatikë dhe telekomunikacion, dhe si vjetë është edhe risia, sepse kemi edhe apsirat për shkollën e mesme të ullë. Do thotë, Don Bosco ju ofron, do thotë të gjithë të cilët janë të interesuar, irni të mirë se ardhë çdo ditë nga ora 8 deri në 4. Miru Saroni, pra sot është dita shkencës, edhe shpresojmë që për vitin ashtëm do t'ju përkrojnë edhe institucionet e kompani private. Ishin këta Don Isidor Lukic edhe Abdullah Jasici nga Don Bosco, tash është koha për gazetat tonat për ditëshme.